në rastin më të mirë zote velia nuk ka njohuri as më elementare se si emërohet apo shkarkohet zdekretohet një ambasador. Rruga për emrimin, për dekretimin e një ambasadori është e tillë. Ministria e Punëve të Jashtme e çon në komisionin e jashtën parlamentar dhe komisioni i parlamentit, komisioni i jashtëm i parlamentit i propozon presidentit për dekretimin e X personit si ambasador në X vend. E njëta rrugë ndicët, Ministria Punve Tjashme i qonë presidentit shkresen për shkarkimin apo zekretimin nga detyra të X ambasadori. Nuk është iniciativë të cilin e merë presidenti. Kjo është kompetencë... Po që është e zonjës Gjermeni ishte në vëmendje të zotit Velijaj, apo? Nuk mujme kuptu. Sigurisht zotit Velijaj nuk ka një rritë asma elementare se si shkon rruga ligjore për emrimin dhe qemrimin e një ambasadori, për dekretimin apo zdekretimin e një ambasadori.